Habit mjekuja çfarë duhet të hani për të parandaluar atakun në zemër. Një pjesë e vogël e fistikëve, arrave apo kikirikave ulë rrezikun e një infarkti të zemrës ose goditjes nga 1/3 e diabetit. Sëmundjet kardiovaskulare janë shkaku kryesor i sëmundjeve dhe humbjes së jetës në ata me çrregullime të zakonshme metabolike. Një studim tregoi se pacientët të cilët hanin një grusht nga ky ushqim 5 ditë në javë ishin 34 dhe 17% më pak të ngjarë që të humbisnin jetën apo të zhvillonin gjendje të sëmundjeve të zemrës. Kjo përkthehej me rreth 7 arra apo 24 bajame në ditë. Ulëmtuesi thonë se këto ushqime rrisin kontrollin e sheqerit në gjak, presionin e gjakut, metabolizmin e yndyrnave, inflamacionin dhe bëjnë funksionimin më të mirë të enëve të gjakut në organizmin tuaj.